Apo bëjmë çfarë duhet bashkarisht. Unë quhem Rudina Xhunga, jam gazetare prej shumë vitesh, tashmë drejtoj Dritare Televizion, një televizion që ja kam kushtuar diasporës. Është ngritur me këtë qëllim, sepse besoj fort që ju që jeni jashtë do ktheheni dhe ne bashkë do bëjmë atë që kemi ëndërruar gjithmonë, Shqipërinë në vendin që i takon. Andaj u ngrit televizioni që drejtoj edhe kam përshtypjen që prandaj po drejtoj këtë panel sot, një prej paneleve më të nderuar dhe më të rëndësishëm, ku më kanë thënë që t'ju drejtoj fjalën gjithëve për të marrë gjithë mendimin tuaj, sa më shumë mundemi brenda kohës që kemi, po ndërkohë po prezantoj panelistët. Kam nderin të prezantoj zotin Ferit Hoxha, është ministër për Europën dhe Punët e Jashtme. Është zoti Glauk Konjufca, zëvendës kryeministër i parë dhe ministër i Punëve të Jashtme dhe Diasporës në Republikën e Kosovës. Është zoti Ali Ahmeti, kryetar i Bashkimit Demokratik për Integrim në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Është Dritan Abazović, ish kryeministër dhe deputet i Malit të Zi. Është Arbër Gashi, deputet në Parlamentin Suedez. Dhe është kryetari i Këshillit Koordinues të Diasporës, zoti Lazim Destani, mirë se keni ardhur. A po bëjmë çfarë duhet bashkarisht? Që jemi bashkë dhe që jemi në samitin e katërt, kjo tregon që shumë kush ka ikur, ka jo vetëm në plan të kthehet, po tashmë është duke ngritur piketat si. Në fillim duke dhënë një dorë, në fillim duke thënë një fjalë. Samiti është për të thënë fjalë. Ky është samiti 4, është një nga samitet më të rëndësishme, sepse jo vetëm jemi më shumë, por me sa duket jemi organizuar edhe më mirë se herët e tjera. Këtë ndjeva unë së paku gjatë gjithë ditës sotme edhe në vijim. Unë do doja t'i drejtohesha menjëherë panelistëve pikërisht me të njëjtën pyetje për të njëjtën temë, apo bëjmë çfarë duhet dhe çfarë mund të mësojmë nga njëri tjetri, që në fund të fundit, nëse ka një ministër të jashtëm për diasporën në Kosovë, a mund të kemi një institucion të tillë dhe në Shqipëri, ose më së paku, mund të kemi një institucion të përbashkët ne? Si fillim, po i drejtohem zotit Ferit Hoxha, ministrit tonë të jashtëm, ministrit të jashtëm të Shqipërisë, me hapat që ka bërë Shqipëria për përfshirjen e diasporës në politikat kombëtare, me mekanizmin konkret që lidh sot diasporën me vendimmarrjen në Shqipëri dhe çfarë mund të bëjmë të jemi bashkë. Kjo është pyetja që unë kam paktën, por ju e dini vetë çfarë është e rëndësishme për të thënë sot. Shumë, shumë faleminderit Rudina, nuk e dini se mund të mbajmë pak sa më shumë qetësi, sepse nëse do duam të diskutojmë, siç e thash sot në mëngjes, do duam të dëgjojmë njëri tjetrin. Unë do marr vetëm 3 minuta, edhe për faktin sepse kam më shumë dëshirë të dëgjoj çfarë mendon pjesa tjetër, kam më shumë të dëshirë të kemi propozime edhe rekomandime, po do them 3-4 pika shumë shpejt dhe shpejt shpresoj të marr Rudina më pak se 5 minuta. Prandaj do rin këmbën. E para një herë, jam shumë i lumtur që kemi këtë panel jashtëzakonisht të mirë ndërtuar me Glaukun nga Kosova, me Aliun nga Maqedonia e Veriut, me ish zëvendëskryeministrin nga Mali i Zi, natyrisht duke dalë edhe tek Këshilli Koordinues i Diasporës dhe natyrisht me deputetin më të mirë që ka nxjerrë ndonjëherë bota shqiptare, Arbrin ton që e kemi në Suedi. Ajo që duhet të them unë janë 4 gjëra. E para, kemi disa vende, kemi një diasporë. Dhe nëse kemi një diasporë, duhet kemi një qasje. Dhe nëse s'kemi një qasje, nuk kemi një strategji. Ne jemi duke ndërtuar strategjinë e ardhshme për diasporën 2026-2030, jemi duke diskutuar në një sens të gjerë, do ta diskutojmë edhe me autoritetet kosovare, edhe me autoritetet të tjera gjithkund, por meraku i madh që kam unë është a kemi një koncept të qartë se si ne ndërveprojmë me diasporën tonë e cila atje nuk është e ndarë. Vendet tona janë vendet tona, ne respektojmë njëri tjetrin, respektojmë të gjitha prerogativat shtetërore, por në Bruksel, në Britaninë e Madhe, në SHBA, në Australi, diaspora është një. Ata kanë gjuhën, identitetin, kanë interesat, kanë absolutisht gjithçka të përbashkët. Dhe nëse ne nuk kemi një qasje të përbashkët, ne nuk do kemi një veprim të përbashkët. Dhe të gjitha ato që thamë sot në mëngjes, të gjitha ato që duam t'i bëjmë, nëse nuk i bëjmë me një qasje të përbashkët, ne nuk shkojmë asgjëkundi. Prandaj duhet të kemi një koordinim shumë më të mirë mes institucioneve, mes të gjithë atyre që merren me diasporën, mes të gjithë atyre që ndërtojnë programe për diasporën, në mënyrë që t'i vendosim në një kalendar sa më të mirë. Këtu hyjnë përfaqësitë diplomatike, këtu hyjnë ministritë e jashtme, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, që është një çik më e thjeshtë sepse janë më të identifikuara, por dhe aktorët e tjerë që janë në Maqedoninë e Veriut, në Mal të Zi apo kudo tjetër. Është absolutisht alfa e një ndërveprimi të mirë mes nesh. E dyta ka të bëjë me faktin që ne do duhet të përqendrohemi tek ato elementë që janë të përbashkët, tek gjuha, identiteti, rrezatimi, tek gjithçka që u intereson atyre dhe që na intereson neve. Sigurisht që kur vjen puna për investimet, inovacionin, talentet, do shikojmë se si mund t'i harmonizojmë këto gjëra, domethënë, sa ç'ka nevojë Shqipëria, ka nevojë dhe Kosova, ka nevojë dhe Maqedonia e Veriut, ka nevojë qytetet tona, ka nevojë fshatrat tona. Aty nuk ka asnjë konkurrencë. Kushdo që është i lirë të shkojë ku të dojë, si të dojë, por ama duke pas një qasje sa më të qartë dhe sa më të harmonizuar, është shumë më e kollajtë për ta bërë. Prandaj do duhet të kemi dhe të shohim, i dashur ministër i Kosovës, të shohim se si ndërveprimi ynë kulturor në kryeqytete, në vende të tjera, të jetë sa më i harmonizuar, sepse kemi pothuajse gjithçka të përbashkët dhe s'kemi absolutisht asnjë gjë të ndarë. E fundit fare ka të bëjë me faktin se si do ta ndërtojmë këtë ndërveprim. Pra, kemi në ministrinë time, kemi një drejtori të Ministrinë e Shqipërisë, kuptohet se s'është e imja, unë vetëm e drejtoj, kemi një drejtori të specializuar, kemi një agjenci të kombëtare të diasporës, kemi një qendër të librit të botimeve për diasporën, kemi një qendër për arbëreshët. Është një qasje që mua më duket e fragmentarizuar. Nuk mund të vazhdojmë të jemi të fragmentarizuar në qoftë se duam një qasje të koordinuar. Prandaj, të gjithë ne kemi mësuar, në Shqipëri kemi testuar të gjitha format e mundshme. Kemi testuar Ministrinë e Veçantë, kemi testuar Ministrinë siç është sot, kemi testuar agjencinë. Do mundohemi të avancojmë më tej, por sa të kemi, duke bërë, duke qartësuar idetë dhe mendimet tona në vend dhe duke u bashkërenduar sa më mirë me njëri tjetrin, vetëm kështu mund të kemi dhe mund të shkojmë rreth asaj që duam, që të jetë impactful për diasporën tonë dhe të jetë me rezultat për vendet tona. Faleminderit. Po e kaloj menjëherë fjalën te Kosova, te zoti Konjufca, pikërisht për këtë. Ne duam dhe të mësojmë nga Kosova. Jo vetëm se ka një ministri diaspore që ne e kemi provuar ta kemi, po me sa duket nuk ka funksionuar, po për të kuptuar çfarë bëni ju që është aq aktive diaspora juaj dhe si mund të bashkëveprojmë ne në mënyrë natyrale, sikundër ndodh kur jemi jashtë, për shembull, që jashtë nuk dallohen të Shqipërisë apo të Kosovës. Më shumë, më tej, çfarë mund të bëjmë? Përshëndetje të gjithëve, ju falenderoj që jemi bashkë në këtë summit të rëndësishëm, një respekt i veçantë për panelistët me të cilët jemi këtu bashkë para jush. Po, kisha pas me thonë që bashkimi është i shumë dimenzioneve, prej shumë perspektivave mund të flasim për bashkimin, po unë kisha me thonë që le t'ja fillojmë bashkimit nga bashkimi i bashkëorganizimit të këtij samiti, s'pari. Është bërë një punë e mirë, ne gjithmonë kemi qenë pjesëmarrës në këtë summit, po mendoj që herave tjera, kur ta bashkëorganizojmë këtë summit, nuk do të ishte keq që edhe Kosova, shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, gjitha trojeve shqiptare të jenë atë këshillin e organizimit të këtij samiti, mendoj që do t'i bënte edhe më mirë samitit edhe natyrisht është bërë një punë e madhe, e përshëndes, ne jemi këtu aktiv, kemi qenë në këtë samit vazhdimisht. Është punë shumë e mirë e Republikës së Shqipërisë, sepse na bashkon të gjithëve. Edhe ne me Kosovën këtu takohemi edhe me mërgatën tonë. Kisha pas me thonë që, dhe është e rëndësishme kjo, nja tri dimenzione janë që dua t'i shpjegoj se ça du të bëjmë. E para, mendoj që është masat që do t'i merr së bashku Republika e Shqipërisë dhe Republika e Kosovës, së bashku me të tjerë që i kemi, se cilat janë ato projekte përmes të cilave ne e forcojmë edhe më tutje, e mirëmbajmë, e ushqejmë identitetin tonë të mërgatës kudo që jeton ajo. Dhe këto pesë shtete janë kruciale sipas mendimit tim. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kemi një mërgatë e cila mendoj që është, le të themi, përafërsisht e barabartë mes Kosovës edhe Shqipërisë. E Shqipërisë është një mërgatë bile edhe ma e hershme se e Kosovës në SHBA. Pastaj në Greqi dhe në Itali dominon mërgata e Shqipërisë, kurse në Gjermani dhe në Zvicër dominon mërgata nga Kosova. Kemi më shumë mërgimtarë që janë nga Kosova. Këto pesë shtete mendoj që janë vendimtare për mërgatën tonë. Dhe ma merr menja që në këto du të jetë i fokusuar investimi i Kosovës dhe së bashku me Shqipërinë, që të bëjmë projekte të përbashkëta sa i përket ushqimit të identitetit, sidomos të fëmijëve, të rinjve që janë më të ri, që kanë lind në këto shtete, apo që pritet të lindin në të ardhmen në këto shtete. Është ndryshe kur ke shku për shembull nga Shqipëria apo nga Kosova, edhe ke qenë i rritur, edhe ke shku nga ato shtete, një pjesë e ke kalu në Shqipëri edhe në Kosovë, ke shku si 20 vjeçar apo si 25 vjeçar, mirë po ndryshe është kur lind atje në ato shtete. Edhe unë e kum pa që mërgata jonë ndryshe nga ne këtu e përjeton identitetin kombëtar. Është një peshë, një peshë ma e rëndë mbi supe. Peshë në kuptimin pozitiv të fjalës, e kam si përgjegjësi, si obligim, si detyrë e mirëmbajtjes së identitetit. Prandaj mendoj që do të kemi projekte dhe e patëm një takim shumë të mirë me zotin Hoxha, i shqyrtuam, i shtruam disa qëllime të përbashkëta, ato pritet t'i konkretizojmë në vitet që vijnë. Unë mendoj që arritja më e madhe në këtë dimensionin e parë që po e them, do të ishte sikur së bashku me Shqipërinë të mund të arrinim në këto shtete, ta dërgonim një numër të madh të mësimdhënësve, të cilët financiarisht mbulohen nga Republika e Shqipërisë dhe nga Republika e Kosovës, ata do të ishin me qindra e qindra mësimdhënës, të cilët shkojnë dhe e mirëmbajnë shkollën shqipe nëpër ato vende, qytete ku jeton më së shumti, ku është e përqendruar mërgata jonë. Deri tash kjo ka qenë në mënyrë vullnetare e organizuar nga mërgata jonë. Konsideroj që numri i fëmijëve të mërgatës tonë është i vogël i përfshirë në këto shkolla. Nuk besoj që arrin nivelin 10%. 10% e fëmijëve tonë të cilët jetojnë në mërgatë dhe e ndjekin shkollën shqipe. Domethënë, i kemi statistikat, e dim çka po flasim, numri 10% është shumë numër i vogël i fëmijëve të cilët e ndjekin shkollimin në gjuhën shqipe. Pra më shumë është çështje e familjes personalisht se sa e ushqen fëmijën e vet që jeton në këto vende me identitetin shqiptar, me gjuhën shqipe dhe me historinë e me rrëfimet shqiptare. I takon vetë familjes. Po kjo nuk duhet të jetë vetëm pjesë e familjes. Kjo duhet të jetë edhe pjesë e shteteve tona. E deri tash, le të themi, arritshmëria nuk është bash e kënaqshme, kemi nevojë ta ngrisim në një nivel të ri këtë. Dimensioni i dytë konsideroj që është shumë me rëndësi, rrjetëzimi i mërgatës tonë. Shumë projekt i rëndësishëm. Në këto 5 shtete që i përmenda, ne duhet të krijojmë ombrella të përbashkëta të të gjitha organizatave dhe shoqatave shqiptare. Unë i përgëzoj shoqatat edhe organizatat. Është krejt në rregull çka bëjnë ato. Na kanë ndihmuar shumë. Por nëse duam ta ngrisim reprezentimin shqiptar, bile edhe politizimin e mërgatës në një kuptim pozitiv, në kuptimin shtetëror po foli, jo në kuptimin e partive politike. Se ai nuk është politizim pozitiv, më pozitivi i mundshëm, po në kuptimin e shtetit, që të jenë të politizuar në lidhmëninë që e kanë me atdheun e tyre. Ky është një politizim pozitiv që na duhet. Dhe duhet ta rrjetëzojmë mërgatën tonë e ta përfshijmë në një ombrellë në secilin prej këtyre pesë shteteve që i përmenda. Dhe e treta, duhet ta lidhim mërgatën me vendin. Dhe kur jemi këtu, unë mendoj që e kemi kalu tashmë atë fazën thjesht folklorike të dimensionit të identitetit shqiptar. Ajo mirëmbahet nëpër familjet tona, ajo është pjesë ekzistenciale, po për m'u kthy këtu, duhet diçka shtesë vetëm prej emocionit që na e shkakton ndjenja e të qenit shqiptar. Ajo nuk mjafton. Ajo të bën vizitor një herë në vit, ose dy herë në vite, ose tri herë në vite, po për me pa një perspektiv masi 30 vjet ke jetu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe më mundu mu kthy në Shqipëri, kjo kërkon diçka më shumë. Çka është kjo? Duhet ta zbulojmë së bashku. Tashmë jemi në një drejtim. Për shembull, Kosova e ka edhe një program të garantimit të garanci kreditore, do më thonë për ata që duan të investojnë në Kosovë, bizneset e ndryshme që duan ta sjellin kapitalin në Republikën e Kosovës, të investojnë diçka, shteti bëhet garantues që parat e tyre të mos humbin, të jenë ata të suksesshëm, të mund edhe të fitojnë me ekonominë e tyre, me biznesin e tyre dhe të mund të sjellin edhe familjet qoftë në Republikën e Kosovës ose në Republikën e Shqipërisë. Këto tria mendoj që janë esenciale, mund të flasim me orë të tëra për këto tria, po unë vetëm i shpjegova shkurtimisht. Me zotin Hoxha na takon që sa ma shumë ta thellojmë bashkëpunimin, t'i përimtësojmë edhe t'i zhvillojmë edhe ma tutje këto tri dimensione që ta arrijmë në nivelin më të lartë të organizimit. Faleminderit. Faleminderit ju. Uroj vërtet që të ketë një bashkëpunim më të fort institucional mes Shqipërisë dhe Kosovës, edhe jo vetëm me fjalë, por edhe me vepra. Ne jemi shumë dhe jemi më të fortë kur jemi bashkë dhe ne kemi nevojë edhe të mësojmë prej jush, po edhe të bashkohemi me ju. Ndërkohë, në Maqedoninë e Veriut, ne jemi bërë bashkë të fundmi në rrjete sociale për të mbrojtur Shqipen. Tani si i bëhet që ta mbrojmë Shqipen ne jo vetëm në rrjete sociale, po të jemi bashkë kur bëhet fjalë që dikush nga ne preket, zoti Ahmeti? Rudina, do doja fillimisht, se unë jam deputet dhe kam defekte profesionale, nuk di sa i zgjas. Vetëm e ngrit dorën kur të bëhen 5 minuta. Shkurtimisht desha të flas dhe tani dalë tek tema. Mërgata shqiptare historikisht ka luajtur rol të rëndësishëm në tërë lëvizjen tonë kombëtare, që në periudhat e më hershme edhe para rilindjes kombëtare. Ka vazhduar në vitet 70-ta, 80-ta dhe sidomos në vitet 80-ta kjo organizim intensifikohet shumë më shumë në shoqata me karakter patriotik, Bajram Curri, Hasan Prishtina, Dedë Gjo Luli e kështu me radhë. Pas përfundimit të luftrave, 99, 2001, dhe të tërë shoqatat janë shkri, janë shëndru në shoqata fshatrash, lagje qytetesh, në gjithë Europën. Nuk jam kundër objekteve të kultit, por objektet e kultit shfrytëzohen për të kryer ritet fetare, por jo edhe për organizim politik, organizim ma të mirë fill që nevojitet. Mendoj që kjo çështje duhet të shtrohet si shqetësim tek të gjithë ne shqiptarët, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Luginë dhe Malësi e Madhe, sepse deri në 2001 shqiptarët nuk kanë vepruar në bazë krahinave dhe nuk kanë qenë të organizuar në bazë krahinave, por si tërësi kanë qenë të organizuar. Dhe mëse, atëherë ka qenë e nevojshme, edhe tash është e nevojshme, po nivele tjera të organizohen. Se si mund të vijnë në atdheun e tyre kuadro profesionistë, ekonomistë, inxhinierë, mjekë, për të dhënë përvojat e tyre në shtetet ku ata veprojnë, ku ata punojnë. Se si të bëhen investitorë, bashkëinvestitorë me investitorë vendas jo në Gjermani, në Zvicër, në Greqi, në Itali, që të bëjnë investime të përbashkëta sepse edhe Europa ka ndryshuar tani më politikat, nuk bëhen investime vetëm të gjermanit, të austriakut apo të vendeve të skandinave, por kërkojnë bashkëinvestitorë sepse është më i sigurt. Kur janë të vetëm investitori i huaj, i bëhen hile nga vendorët. Kur janë bashkëinvestitorë, do thotë prona ruhet bashkarisht me vendorët. Dhe politikat tona duhet të inkurajojnë këto ekipe që të vijnë të investojnë, bashkëinvestojnë me investitorë të huaj. Gjithashtu, do thotë është, është ëndërr banka shqiptare të ketë. Ne nuk kemi. Në Maqedoni nuk ka që mund të mbledhin kapitalin e njerëzve që janë në mërgatë. Dhe nuk më pëlqen që quhet diasporë, sepse kjo është mërgatë, jo diasporë, mërgata. Po, sa i takon gjuhës shqipe në Maqedoni, është një rrezik i vërtetë, që mendoj që duhet t'i dalim zot të gjithë, gjuhës që e flasim të gjithë, gjuha shqipe në Maqedoni me marrëveshjen ndërkombëtare të nënshkruar dhe të garantuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me përfaqësues të dërguarin e George Bushit, president i asaj kohe, është nënshkrues dhe garantues. Është nënshkrues dhe garantues Bashkimi Europian me përfaqësues Leotarin. Është garantues NATO e përfaqësuar nga Robertsoni. Dhe ne kemi besuar në autoritetin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe të NATO-s, edhe ne kemi hedhë firmën në marrëveshjen ushtarake me presidentin Trajkovski si ushtri çlirimtare kombëtare, kemi pranuar marrëveshjen e nënshkruar në Ohër dhe kemi qenë të sigurt dhe kemi punuar bashkarisht me Shtetet e Bashkuara, me Bashkimin Evropian, me NATO-n, me vendorët, suksesi i marrëveshjes së Ohrit dhe të arriturat e marrëveshjes së Ohrit, që nga simbolet kombëtare, arsimi në gjuhën shqipe, e folura në administratë e gjuhës shqipe dhe përfundimi i ligjit të gjuhës shqipe, që është konform marrëveshjes së Ohrit, gjuhën të cilën e flasin mbi 20% të qytetarëve në Republikën e Maqedonisë së atëhershme që ishte ish Republikë Jugosllave, gjithashtu është gjuhë zyrtare si dhe alfabet me alfabetin e saj. Dhe çdo koment tjetër që mund të bëhet a mund të bëhet ligj më i mirë, a mund të bëhet kështu, a mund të bëhet ashtu, është vetëm për ta gërry përfundimisht marrëveshjen e Ohrit dhe për t'i ndryshuar karakterin kësaj marrëveshje ndërkombëtare. Përgjegjësinë e kemi të përbashkët. Washington, Bruksel, NATO, forcat politike shqiptare, forcat politike maqedone. Maqedonia ka ardhmëri në bashkëjetesë, në bashkëqeverisje vetëm me shqiptarët. Pa shqiptarët, Maqedonia nuk mund të mbijetojë dhe ditët i ka të numëruara. E kryta. Pa ma bërë... Faleminderit. Edhe për vërejtjen tuaj për mërgata, kam përshtypjen, është lënë diaspora se dikur ne kishim një libër, një libër edhe një simbol mërgata e qyqeve, thoshim për njerëzit të cilët donin të rrëzonin regjimin e Hoxhës dhe ishin diku jashtë. Tani ka një mërgat shqiponjash që duan të vinë në Shqipëri dhe ta ndryshojnë vendin, ta bëjnë Shqipërinë. Kështu që pse jo, le ta bëjmë mërgata herës tjetër. E vendos. Ministrit, ministria. Ndërkohë, zoti Abazoviç, ju vini nga një vend i fuqishëm, edhe pse i vogël ekonomikisht dhe pa dyshim keni një simbolik, një histori të një diaspore që ka kontribuar ta bëjë këtë. Çfarë mund të mësojmë ne nga ky fakt? Faleminderit shumë. Në fillim kam qejf me përshëndet gjithëve, të falenderohemi qeverisë Shqipërisë për këtë organizim madhështor, të përshëndes panelistat, ministrat, përfaqësuesit e organizatave cilat kanë ardhur nga rajoni, nga Evropa, nga Shtetet e Bashkuara dhe para se ju përgjigjem këtë pyetje që e keni shtru, po përgjigjem në këtë pyetje si e keni shtru emrin e panelit, a jemi tu i ba atë që duhet? Unë e mendoj se sot jemi tu i ba atë që duhet. Sot jemi së bashku, sot jemi të diskutu, sot jemi të i hap tema cilat kanë të bajnë me diasporën dhe me problemet e shqiptarëve në rajon, ose në botë, por pyetja është a jemi të a kemi ba, a kena me ba atë çka duhet nesër, apo a kemi ba atë çka duhet dje. Dhe nëse nga ky summit niset një mesazh unik për cilin besoj se do të ndodhë, se kur dalim kjo dere pallatit, kur shkom në shtetet, në rajon, apo ku da si jemi në përbot, të mos harrom se duhemi të gjithë të jemi unik në mbrojtje të drejtave tona. Dhe para se ju tregejnë situatën në Mal të Zi, apo çka mundën në mësu për Malit Zi, unë kam qef me nis një mesazh cili ka të baj pikë sparit me Maqedonin, se të gjithë duana me qenë të gatshëm të mbështesim shqiptarët në mbrojtjen e drejtave cilat janë arritur. Drejtat cilat janë arritur nuk munden të devastohen. Da me thanë, atë që ka ishtë drejta arritur mundet vetëm mu avansu, me qenë ma shumë drejta se katesh, por duhemi me qenë unik së bashku të gjithë të tregojmë se me shku mbrapa nuk ishe pranueshme dhe do të marrim masa sa kush mundet nga politika, nga organizatat jo qeveritare, nga universitetet, nga njerëz intelektual si të mbrohen ata drejta. Unë e vin nga Mali Zi dhe Mali Zi ka një ide të përbashkët me Shqipërinë dhe unë jam shumë i kënaqur si sot në mëngjes kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka nënvizu këtë si një arritje e madhe politike cila pret edhe Shqipërinë, por edhe gjithë rajonin. Na së bashku duhemi të integrohemi në Bashkimin Evropian dhe aty do të tokohen tanë popullit e Ballkanit Perëndimor. Aty do të jemi gjithë së bashku dhe kjo do të jetë arritje historike për gjithë gjeneratat cilat jetojnë pa marrë parasysh në Shqipëri, në Mal Zi, në Kosovë, në Bosnë, kudo, dhe ideja ishte si bashkë shkom drejt atij qëllim. Besoj se në këtë moment jena pak në avantazh, e vërtet ishte se Ferit Hoxha me skuadrën e vet do të bajnë çmosin të na arris, ndoshta edhe të na kalojnë. Unë i uroj çdo sukses si Shqipërisë, ashtu edhe Maqedonisë, Kosovës, gjithëve në këtë drejtim, por pa marrë parasysh kush mritën ma pare, ma vonë, ideja ishte njëjtë. Na duana me frymëzu njëni tjetrin. Pa frymëzim njëni tjetrit, mendoj se çdo kush ka me qenë në humbje. Vjen një dekat, besoj për 2-3 vite, cila ka me qenë dekat shumë pozitive për të treva dhe na duhemi shumë ma shpesh mu taku, me bisedu lidhur me projekte cilat kanë të bajnë edhe me ekonomi, edhe me kulturë, edhe me politikë dhe të jemi gatshëm për një armëri shumë ma të bukur. Pa përfundej, nëse nuk do të bashkëpunom, na do të shkojmë në konflikt. Besoj se çdo kush sa të shef se sa i damshëm ish konflikti. Mali Zi këtë e ka një në trup të vetë. Sa i damshëm ish konflikti me Kajshi, me Rethin, me rajon. Qoni gjithë së bashku të bam diçka, të bashkohemi, të kemi partneritet, të kemi respekt për njëri tjetrin dhe të jemi shumë të kënaqur kur çdo kush prej neve ban dhe një sukses. E dim se pa shqiptar në rajon nuk ka progres dhe atë rolin e vet edhe atë responsibility, atë gja çka e kena na në krah të vet, duhet mi qitë edhe në fund. Besoj se ardhmëria gjithëve neve ish në Bashkimin Evropian, e këta njerëz si kanë ardhë pi Shtetet e Bashkuara apo pi vendeve ma të zhvillume, mendoj se shumë shpejt ka i me menu se si me ardhë mrapa dhe investimet e veta dhe ardhmërinë e vet mi pa këto në Shqipëri, në Kosovë, në Mal të Zi edhe në vende të Ballkanit Perëndimor. Ju falimderoj. Faleminderit. Siç ju prezantoi Ministri i Jashtëm, s'të prezantoj dot më mirë, por më trego të lutem përvojën që ka zoti Gashi nga Suedia, jo vetëm si pjesë e Parlamentit Evropian, por edhe si pjesë e diasporës, si mundemi ne që të bëhemi bashkë, jo vetëm për të sjellë ca të ardhura për atdheun, por për të sjellë ndryshimin e madh për atdheun, gjithë diaspora. Së pari të korrigjoj, jam pjesë e Parlamentit Suedez, jo ata të Evropian, po s'ka asgjë. Ndjesë. Jo, në rregull. Së pari ndihem shumë krenar dhe falënderues që jam pjesë i këtij samiti, i këtij panelit me plot pushtetas për të cilën në jetën time i kam ndjekur dhe përcjellur prej fëmijërisë. Unë jam lind dhe jam rrit në Suedi, por me frymën e Drenicës, me frymën e Kosovës dhe me bon shumë krenar të jem këtu, sepse shumë herë kujtoj edhe gjyshin tim dhe në imagjinatën e tij ma të kristë kur s'e kish menduar që vjen një ditë kur nipi i tij bën pjesë në një samit të tillë dhe të ka një zë që ndoshta mund ndrysho diçka. Dhe ndihem edhe atë sa krenar sepse i kam edhe vllaun edhe babin me veti këtu në publik. Dhe mundohem jo vetëm familjen time ta bëj krenar, por të gjithë kombin tonë. Unë dua të flas jo vetëm nga teoria, por nga praktika. Sepse ka qenë ditë e mërkure kur e kam pranu mandatin e deputetit, në të ejtën e kam zhvillu takimin e parë ka qenë në ambasadën e Shqipërisë në Suedi së bashku me ambasadoren Albana Dautllari, për të cilën nuk ja haroj kurrë. Dhe takimi i dytë në të premten kanë qenë në ambasadën e Kosovës së bashku me ambasadoren Shkëndije Geci Sherifi dhe me të cilët kam shumë bashkëpunim të afërt. Prej asaj dite ne jemi koordinuar, jo vetëm në fjalë, por edhe në vepra. U festua festa e 28 nëntorit për herë të parë në kuvendin suedez dhe ka pas përfshirje nga të gjitha partitë politike suedeze me politikanë suedez. Është nderua dhe është marrë ceremonia e dita e çlirimit të Kosovës në Stockholm, ku marrin pjesë gjithë. Kam ngritur mocione edhe për shtyrjen e anëtarësimit e Kosovës në Këshill të Evropës, edhe për ngritjen e bashkëpunimeve ekonomike mes Suedisë dhe Shqipërisë. Dhe këto mund ta bëjmë sepse diaspora shqiptare në Suedi e ka kuptu një gjë, që jo vetëm të kthejmë kokën nga Kosova dhe Shqipëria dhe t'i ndjekim politikat e mbrendshme, se ne duhet të kuptojmë që fjalët e Kosovës dhe Shqipërisë dhe e skenës politike ne i dëgjojmë me vëmendje. Dhe retorika përçarëse shumë herë e përçan edhe diasporën. Kjo është fakt e vërtet. Në Suedi ne jemi kyç dhe jemi interesuar të angazhohem në shoqëri civile atu me atu vende ku jetojmë. Dhe për fat mirë, unë nuk jam i vetmi, jemi dy shqiptarë, dy deputet me prejardhjen shqiptare në parlamentin e Suedisë. Jemi dy shqiptarë nga Suedia në parlamentin evropian. Kemi nënkryetar në komunën e dytë më të madhe të Suedisë, nënkryetar në komunën e tretë më të madhe të Suedisë. Kemi disa kryetar komune, disa nënkryetar komune dhe besoj që diaspora suedeze, shqiptarët në Suedi, do me thënë, veçon nga shumë diaspora tjera, sepse diaspora shqiptare në Amerikë është shumë e fortë sa i përket tregtisë, ekonomisë, kulturor, por diaspora jonë demokratike dhe politike nuk është akoma aq e fortë në Amerikë, apo në Itali, apo në shumë vende tjera, si faktikisht mund të kemi edhe mundësim të bëjmë. Por dohet të shtyhen edhe ata, jo vetëm të ngadrohen në partitë politike dhe në ndegat e partisë që ekzistojnë në Shqipëni apo në Kosovë, po të jetë mesazhi edhe nga vendi qendror që kyçeni në parti politike atu ku jeni, sepse atu mund bëheni ambasador real, sepse në mes deputetin Adnan Dibrani. dhe Arbër Kokalarin, Shqipnia dhe Kosova i ka dy deputetë shqiptarë në Parlamentin Evropian në salla ku këta burra akoma nuk kanë e, nuk marrin pjesë. Kjo besoj është për shumë e rëndësishme, kështu që teorinë mundohem të bëjmë në praktik dhe besoj dhe ëndrroj që kjo praktik të aplikohet edhe në vend tjera. Faleminderit. Faleminderit Arbër për shembullin që sjell, që është arsyeja pse këto samite bëhen dhe për shqipen e mrekullueshme që ke. Faleminderit. Faleminderit, është falë prindve. Është radha për zotin Lazim Destani për të kuptuar Po shpjeguar me gjuhën e biznesit tani, si i bëhet ta përdorim sa më mirë dhe të mos e shpërdorojmë gjithë të mirat që ka diaspora, si i bëhet, çfarë duhet të bëjnë shtetet tona, ministrat tanë të jashtëm, kryeministrat tanë, si të organizohemi ne? Faleminderit për ftesën. Në fillim kam dëshirë t'i përshëndes të gjithë pjesëmarrësit në këtë sallë të madhe, ku një numër të madh edhe i njoh që kanë ardhë nga Australia, nga Kanadaja, Amerika e shumë vende tjera për dashurinë që kanë për Shqipërinë dhe për atdheun. Është privilegj të marrësh fjalën dhe të folish për diasporën. Diaspora mund të them lirisht se e daj në katër gjenerata. Gjenerata e parë i takoj vetë, se kam qenë nga një të parët, po gjenerata e dyta, e treta, e katra, gjithmonë kanë hip hap pas hapi me shumë suksese, kurse gjenerata e katërt tash gjendet më shumë në universitetet gjigante të botës, ku ata janë të pritur me kohën. Unë e shoh se diaspora shqiptare nuk ka qenë kurrë më e fortë, më e madhe dhe më e suksesshme se sot. Në diasporë kemi udhëheqës që udhëheqin bankat gjigante, janë shqiptarë. Kemi udhëheqës që udhëheqin spitalet, klinikat gjigante, e mos i përmenim me rend, por çka mund të bëjmë, si ishte edhe pyetja juaj, ato atë kapital, atë dijuni, atë mençuri të sjellim në vendet tona. Diaspora nuk kërkon privilegje. Ajo kërkon mundësi, kërkon besim, kërkon një vend ku të investoj jo vetëm kapitalin financiar, por edhe kapitalin më të çmuar, dijuninë dhe përvojat e veta. Besoj se tash edhe qeveritë, po edhe këtë do bëjnë më të mirën që të investohet si është më e mira. Do me thonë, besoni se kemi diasporë të jashtëzakonshme ku don të investoj, don të hape vende pune, don të bëje Shqipërinë, Kosovën e vendet tona, Evropë, që ne mos shkojmë atje, po Evropën ta kemi në shtëpiat tona. Në fund, dua edhe dy fjalë, kur flasim për diasporën dhe për faktin nëse po bëjmë mjaftueshëm për të, kam një kërkesë konkrete edhe për ministrat që i kam të para meje, po edhe qeveritë tona, kërkoj që diaspora të ketë vende të rezervuara në parlamentet tona, të ketë deputet të diasporës. Kjo është një praktik. që zbatohet me sukses në shtetet në të ndryshme si Kroacia e po disa vene. Pse mos i kemi edhe na? Besoj se me një diasporë aq të suksesshme do ishte do ishte një hap do ta begatonte demokracinë tonë dhe njëkohësisht do të shërbente si një frymëzim i madh për diasporën që të organizohet më aktivisht në proceset e vendmarrjes. Faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit për të gjithë panelin. Më pëlqeu shumë propozimi juaj, si kundër tham propozimet dhe këtë do doja tani prej të gjithë pjesëmarrësve. Pyetje dhe propozime për panelin. Po, tani të filloj me radhën se po shoh disa duar. Me zotrin e parë edhe me radhë, po. Vetëm mikrofonin ju lutem, ta ndihmojmë. Prezantohemi dhe pastaj i drejtohemi panelit me pyetje apo propozim. Të nderuar të pranishëm, sot kam një ndjenjë të bashkimit, tolerancës dhe bashkëpunimit, por kam nderin që të shpreh dhe dobësitë juridike. Politika shqiptare gjithmonë ka qenë e suksesshme. Dhe kur flitet për diasporën, nuk duhet kërkohet vende, sepse diaspora bëri dy shtete, bëri Shqipëri dhe bëri Kosovën. Prandaj diaspora duhet të jetë shtet në vete dhe themelësia e saj duhet të jetë në Bruksel. E dyta, çështja që nuk diskutohet asnjëherë. Pyetja e parë që shtrohet, sa shqiptar ka në botë? Shqipëria nuk i njeh shqiptarët e saj. Aspekti juridik e para është, ne kemi marrëveshjen e Ohrit, me të cilën gabimet ishin juridike. Në çdo marrëveshje ka tri palë për garancë. Jo, dakord, vetëm ta tregoj pjesën, jo, ta them pjesën juridike se ne humbim shumë me atë. Pse është problemi? Është edhe i Shqipërisë problemi, edhe i Maqedonisë, edhe i Kosovës. Për çështja është juridike. Në marrëveshjen e Ohrit ishin tre elemente barazie. Pëlqimi i palë ishte baraz, pëlqimi mes palëve, barazia mes palëve dhe garanca. Momenti që u dorëzuan armët u prish marrëveshja e Ohrit. Pra, sa ligje aq armë duhet të dorëzohet. E dyta, po ashtu është pjesa juridike. Do duhet që të bëjmë një letër njoftimi, sepse drejtat fillojnë nga momenti i regjistrimit. Diaspora nuk ka një libër amë të veçantë me të cilën ne duhet gjithë të jemi të bashkuar në aspektin juridik. Po ashtu shpreh shqetësimin tim, shfrytëzoj rastin, aktualisht për disa ne folim për diasporën në Maqedoni aktualisht mbi 180.000 qytetarë jo rezident fshihen nga lista e regjistrimit dhe po ashtu do pësoj akoma më shumë çështje që kanë të bëjnë drejt për së drejti me fshirjen e evidencës. Unë besoj që jo rastësisht diaspora është në sulm e sipër. Prandaj gjëja e parë që duhet bërë, duhet bërë aspektin juridik. Vëmendja jonë nuk ka qenë juridike, prandaj duhet bërë regjistrimi i kombit shqiptar në botë, i diasporës dhe të drejtave kombëtare. Kjo do të ishte letërnjoftimi juridik. Respekte për gjithë ju dhe organizimin bashkë. Apeloj bashkëpunim, tolerancë dhe bashkëpunim mes vete. Shumë faleminderit. E lëm në kuadrin e propozimit apo do kemi një përgjigje prej zotit Hoxha? Po. Shumë shumë shkurt, shumë faleminderit një për pyetjen. Pajtohem 100% me ju. Ne nuk kemi rrjetizimin e nevojshëm të diasporës dhe unë s'kam asnjë turp të pranoj që nuk ja kemi dalë ta bëjmë. Nuk kemi gjetur dot mënyrën, formën, platformën për të bërë regjistrimin e diasporës. Pse? Sepse është element delikat. Sepse për shkak të trashëgimisë tonë të paktën për Shqipërinë, kemi qenë shumë hezitues për të imponuar një regjistrim i cili në vendet e konsoliduara është normë. Jemi munduar ta bëjmë me dy platforma. Me një platformë që nuk ka funksionuar, e cila kam përshtypjen që është diku duke fjetur tani, dhe kemi punuar për të bërë një hartëzim dhe një regjistrim vullnetar të shqiptarëve, të komuniteteve, të shoqatave, të anëtarëve, të kontributorëve, whatever the name, përmes Agjencisë Kombëtare të Diasporës. Kemi shkuar shumë më larg për këtë, po jemi në shifra jashtëzakonisht modeste. Ajo që unë do doja bashkë me ministrin e Kosovës, bashkë me institucionet e Kosovës, të gjejmë një platformë e cila është e përbashkët, ku kushdo që do të regjistrohet me të dhëna sa më pak. personale, pra nuk na intereson se ku banojnë, na intereson se kush janë, në çfarë industrie janë, nga cili vend vijnë, në mënyrë që ne të programojmë edhe burimet tona njerëzore. Nuk mund të investojmë dhe nuk mund të punojmë për diçka që nuk e njohim mirë. I vetmi regjistrim që është bërë deri tani në një shkallë të caktuar, por që është komplet i veçantë, është regjistrimi për zgjedhjet, të paktën nga pikëpamja shqiptare. Po ne nuk do hyjmë aty, nuk na intereson ai dhe nuk kemi për t'i përzier gjërat. Ne duam të krijojmë së pari besimin tek diaspora, që regjistrimi na jep një pasqyrë të qartë për ata vetë për ditur se ku janë, për ne për ditur se ku i kemi, ku janë, në çfarë, në ku evoluojnë dhe si mund të jenë të dobishëm. Ai regjistrim do bëheshe në total, do bëheshe sigurisht edhe sipas fushave etj etj, domethënë për të parë se si mund të ndërveprojmë më mirë me ta. Na thoni, na propozoni dhe na ndihmoni. Ne nuk e bëjmë dot pa shoqatat e diasporës, nuk e bëjmë dot pa pa punuar bashkarisht. Por është një nga pikat esenciale thelbësore. Dhe e fundit fare, kemi Këshillin Kombëtar Koordinues, Këshillin Koordinues të Diasporës, që Lazimi e drejton aktualisht. Është një platformë të cilën ne duam ta zgjerojmë, ta forcojmë dhe që të punojë, sepse vijnë nga horizonte të ndryshme dhe nga gjeografi e ndryshme, të punojnë të gjithë me shoqatat në mënyrë që të ecim bashkarisht drejt këtij objektivi. Sa i përket e fundit fare, sa i përket përfaqësimit politik, të zgjedhurve etj etj, Shqipëria është duke diskutuar, ka një grup ad hoc që është duke diskutuar për ligjin e ri elektoral, Është problem politik mes aktorëve politikë të mëdhenj në parlament. Atyre u duhet bërë propozimi, Ministria e Jashtme natyrisht që ka një zë të vetin, domethënë në kuadrin qeveritar, por ata janë aktorët të cilët me të cilët mund të punohet dhe duhet punuar për këtë për këtë aspekt. Le të regjistrohemi. Po, zonja aty. Po, mikrofonin të lutem te vajza atje, po. Po. Mikrofonin. Mhm. Në fund, me të zeza, po. Mhm. Përshëndetje të gjithëve. E quhem Elona Kataro, jam presidente e organizatës Sieta në Greqi dhe pjesë e diasporës shqiptare në Greqi. E, në radhë të parë dua të them që vij nga një vend që ka një diasporë e cila është e re, pasi deri dje ne kemi folur për emigrantë dhe po jo, jo për diasporë në Greqi. E ju dëgjova me vëmendje, e, e vërteta është që në fillim doja të bëja pyetje, por pastaj doja ta dua ta kthej në falënderim, sepse ju prekët një nga ato pika të cilat unë doja të flisja dhe në një propozim akoma më të zgjeruar. Ne këtu vijmë, është samiti i katërt, kemi ardhur në çdo samit dhe kemi dëgjuar për histori suksesi dhe ju dhe me respekt shumë të madh falënderojmë të gjithë këta individë të cilët kanë arritur të, të dallojnë në gjithë botën, sepse njëkohësisht ai sukses i tyre është edhe suksesi ynë dhe ne ndihemi të lumtur për arritjet e tyre. Por le të mos harrojmë dhe diçka tjetër, që bëhet fjalë për sukses individual dhe më vjen keq që nuk është një e, qoftë edhe një përfshirje për një formë tjetër suksesi, i cili është sukses kolektiv, është sukses i përbashkët i të gjithë neve që përfaqësojmë organizata, shoqata, komunitete në gjithë Greqinë, në gjithë botën dhe jemi sot pjesë e kësaj. Okay, pak me radhë. Po. Faleminderit shumë. Ajo që doja të thoja nderuar Rudina po. është që ne propozojmë të krijohet një platformë digjitale ku ne organizatat dhe shoqatat të marrim pjesë aty, jo vetëm të keni juve statistikat se kush jemi dhe çfarë përfaqësojmë, por të kemi mundësi të shpalosim edhe programet tona vjetore me qëllim që si shoqata dhe diaspora në pjesë të ndryshme të botës të shkëmbejmë eksperienca, të marrim pjesë në to, që të jemi një diasporë e fuqizuar dhe përbashkët. Faleminderit. Shumë mirë, faleminderit. Të lutem mikrofonin këtu që ta bëj pak me radhë, se dy zotërinj këtu. Këtu, ah, okay, po zoti Gjonaj, se nuk ju pashë. Për pak. Mark Gjonaj, anëtar i Këshillit Koordinues Diasporës. Mu më knaqet zemra kur i shof trojet tona bashkumu në një panel. Por e syni më shkon te një karriga bosh që me siguri a ba qëllim prej Preshevës e Çamërisë që nuk i kem sot të. Historia jonë me vërtet ishi tragjedi që kufit na dajnë. Po kufit dajnë shtetet e jo zemrat e shqiptarëve që rrahin një lloj kudo që jenë në botë. Sa për flasim që i kem dy përfaqësues e Shqipërisë dhe të Kosovës, edhe për investoni që ta mbrojmë identitetin tonë në shtetet. e në tokat të huj. Mos ta harrojmë se edhe shqiptarët p'ja harrojnë identitetin e gjuhën e tynve në Mal Zi, e në Çamëri, e në Greki, e në Itali. S'keni nevojë me çu aq larg po ta kqyrim ku e kem diasporën sot e nevojën që ta mbrojnë identitetin edhe gjuhën tonë në ata trojet tona. Pyetja për ju është që e kemi këshill koordinues diasporës. A është gatshëm Kosova me pranu njëjtën këshill e ta ne ta japim emrin e ri, Këshilli Kombëtar e Diasporës o mërgimtarëve, që me vërtet punon diaspora me dy shtetet tona që i kem për të mirën e interesit e popullit tonë. Po përgjigjet njëri apo ta lëmë për si propozim? Po, zoti Konjufca, apo? Ta, ta quajmë si propozim. Ai për atë ishte. Faleminderit. Zoti Gjonaj e dha një një propozim shumë të mirë, i cili do të shtrohet ma shumë në formë të një, le të themi, një projekti, kisha pas me thonë. Ëm do të kemi shumë kujdes, ma merr menja, kur krijojmë diçka në mërgatë. Nëse nuk është e përbashkët, edhe nëse nuk e bën Kosova bashkë me Shqipërinë, rrezikohen të na krijohen dy mërgata të ndryshme. Dhe këto ndonjëherë gjatë vizitave të mia edhe vetë e kom pa, e kom ndi, e kom, e kom kuptu ma mirë. Uh, sidomos në, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mendoj që numri është diqysh si i barabartë mes kosovarëve dhe atyre të Shqipërisë që kanë shku. Edhe nëse atje nuk kemi qasje unike, qasje të përbashkët të Shqipërisë dhe nëse nuk e bëjmë atë ombrellë së bashku, duke i fut ato shoqata të, cilëve, të cilat janë të ndërtuara prej shqiptarëve të Shqipërisë dhe shoqatat, shumë shoqata ka edhe të kosovarëve që i kanë kriju, shqiptarët e Kosovës. Atëherë rrezikojmë me vepru në dy regjistra të ndryshëm, të cilët pastaj e, e paksojnë atë mundësi të ndikimit edhe të operimit brenda vetë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Prandaj edhe këtu, për këtë arsye jemi sot bashkë, që duke fol të arrim deri këtu, duke diskutu të deri te këto projekte, e njëra prej tyre ishte edhe kjo zoti Gjonaj që e tha, pikërisht për këtë fola kur thash një ombrellë e përbashkët e të gjitha shoqatave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto do ta bëjmë së bashku me zotin Hoxha, ma merr mendja. Folëm edhe në takimin që e patëm më herët, pastaj e patëm edhe një drekë pune, shumë nga këto koncepte u diskutuan së bashku dhe kemi një mirëkuptim vërtet që të ecim më shpejt në këto në këto rrugë. Faleminderit. Vetëm vetëm dy fjalë sepse pajtohem me gjithçka që tha Glauku, edhe pse Glauku është paksa më i kujdesshëm se sa unë. Unë jam paksa më më emocional, domethënë dhe paksa më kështu, shpresoj të jem paksa më reaktiv. E para, ëm Këshilli Koordinues i Diasporës sot përbëhet nga shqiptarë nga Shqipëria dhe nga shqiptarë nga Kosova dhe jo vetëm nga Kosova. Pra domethënë, meqenëse kemi testuar forma të ndryshme në këto 10 vjet kur kemi filluar të merremi seriozisht me, ndër, me ndërveprimin tonë me diasporën, kemi testuar disa forma, nuk jam i sigurt që kemi gjetur më të mirën, por mendoj që deri tani kemi më të mirën të tëra që kemi testuar. Unë jam shumë dakord dhe e pranoj sfidën, në qoftë se biem dakord, që Këshilli Koordinues i Diasporës të bëhet Këshilli Kombëtar i Diasporës në qoftë se apo me emër tjetër, me strukturë tjetër, pak rëndësi ka. Rëndësi ka që ne të biem dakord, siç kemi rënë dakord me Glaukun sot e më parë kur kemi biseduar, që në ndërveprimin tonë diasporë, për sa i përket identitetit, gjuhës, imazhit, ndërveprimit, shfrytëzimit, rrjetizimit, përdorimit të miqve për Shqipërinë, për, për Kosovën, për gjithë shqiptarët, për shqiptarinë, ne s'kemi absolutisht asnjë dallim dhe nuk na pengon asnjë gjë që të jemi totalisht të koordinuar, të harmonizuar dhe të kalendarizuar për të bërë këtë gjë. Se si ia vëmë emrin dhe kur do ta krijojmë, kjo natyrisht do të varet nga cilësia, nga cilësia dhe nga shpeshtësia e kontakteve dhe nga cilësia e diskutimeve tona. Unë jam shpresëplotë. që do ja dalim, sepse kemi arritur në shkallën e maturitetit që gjithçka që kemi bërë nuk na duket mjaftueshëm mirë dhe duhet të arrijmë aty ku mendojmë se duhet të jetë shumë mirë. Faleminderit zoti Hoxha. Pra, një hap po hidhet në këtë samit, paktën në këtë panel që po drejtoj, që diasporën po e shikojmë bashkë. Kjo është e rëndësishme, pastaj le të shohim më pas. E shikoj që jeni shumë duar që ngriheni, po unë kush e ka mikrofonin do flasi. Po. Përshëndetje, jam quhem Rej Dunja, jetoj dhe punoj në Suedi. Do të kaloj Përshëndetje, quhem Rej Dunja, jetoj dhe punoj në Suedi. Do të jap disa ide ndoshta inovatore dhe shpresoj që të mos paragjykohen në lidhje me bashkëpunimin midis midis Kosovës dhe Shqipërisë. Për shembull, të dy kryeministrat, dhe ai shqiptar dhe i Kosovës kanë premtuar që do të fillojë punimi i hekurudhës midis Shqipërisë dhe Kosovës, Durrësit dhe Prishtinës. Do të sugjeroja që të konsiderohet dhe lundrimi në Drinin e Zi. Ato kanë thënë që ndërtimi i hekurudhës do të marrë mbi 10 mbi një dekadë. Nëse konsiderohet lundrimi në Detin e Zi, ndoshta mund të merren dhe përfitime ekonomike dhe më përpara se sa hekurudha të jetë e përfunduar. Një një pikë tjetër kryesore është që ne shqiptarët nuk e dimë shumë mirë që leku shqiptar është me me të vërtetë një fuqi e madhe që ne kemi. Për shembull në Kosovë përdoret euro, po ato nuk e printojnë euron. Do të sugjeroja që bankat qendrore të Shqipërisë dhe të Kosovës të konsiderojnë dhe bashkimin monetar. Besoj që do të ketë përfitime, të konsiderohet dhe plani i, i, i marrjes së euros për Shqipërinë, por dhe bashkimi ekonomik i Kosovës. Gjithashtu, një pikë tjetër, unë e mendoj shpesh si, si mund të jetë si mund të çahet muri i Berlinit midis Kosovës dhe Shqipërisë, për atë që do të quhet bashkimi kombëtar. Unë kam menduar që Tirana dhe Shqipëria, Tirana dhe Prishtina janë pak larg me njëra tjetrën, që të ketë një një moment si ai muri i Berlinit. Dhe ndoshta një pikë gjeostrategjike është që të përdoret dhe Kukësi si kryeqyteti i Shqipërisë, për të përcaktuar në mënyrë të qartë dhe qëndrimin e Shqipërisë, për të bërë okay. Vështrimin e Shqipërisë. Po. Të më merr mua në në intervistë, të intervistoj te dritarja e televizionit. Faleminderit. Ja këtu, këtu mikrofoni te zotria me të bardhë. Të lutem se i dhashë fjalën. Edhe këtu pastaj. Po. Faleminderit. Ragip Zekolli nga Brukseli, përshëndetje të gjithëve. Unë kam dy propozime konkrete që mendoj që lidhen drejtpërdrejt mu me këtë seancë dhe me prezencën që është këtu. Dhe e para është, ne shqiptarët nuk kemi, nuk e kemi ditën e diasporës, a e kanë të gjithë popujt fqinjë. Propozimi im është që Në këto samite, ato vendime të bëhen të plotfuqishme. Pikërisht, me 6 maj është ditëlindja e Skënderbeut. Me 6 maj është një festë pagane që festohet ndër breza. Propozoj që kjo festë të jetë dita e diasporës në tënë botën e modalitetet do t'i bëjmë së bashku. Çështja e dytë që edhe unë vonë e kam kuptu është shumë ma e rëndësishme kujtoj, për arsye se themelusi i shtetit shqiptar, Ismail Qemajli, ka kalu 8 vite të veprimtarisë së tij në Bruksel. Kërkojmë që gjithsesi autoritetet tona së bashku me diasporën aty të vumë një pllakë përkujtimore në rrugën Washington ku ka jetu Ismail Qemajli dhe e treta ju lutem do doja që t'ju shoh sikur në këtë tryezë ashtu siç i shoh diplomatët tonë në Bruksel. Në Bruksel çdo 17 janar ne vendosim buqeta lule së bashku, ne organizohemi së bashku dhe ju falemnderit shumë. Edhe njëherë, krenari që jam këtu, Sabri Agimi nga Zëri i Diasporës Londër, Sabri Agimi nga Zëri i Diasporës Londër, Alb UK TV, njëkohësisht anëtar i rrjetit bizniseve në, në, në globale. Sugjerimet ishin mrekulli, kjo sugjerimi i fundit që ishte për çështjen e investimit në arsimtar për dhënë mësim në diasporë dhe të zgjedhur pesë vende të veçanta, një propozim, du marrë parasysh që jam në, në komunikim të vazhdueshëm me, me komunitetin shqiptar gjithandej, përfshi edhe në Londër, uh, mendoj që çka ju mungon uh, shqiptarëve në diasporë, ju mungon shtëpia të kulturës. A keni mundësi? Që të krijoni në një shembull në pesë vendet që ju mendoni që janë më të avancume, në atë kuptimin që kanë popullatë më shumë, t'i kem pesë shtëpi të kulturës, ku faktikisht ke mundësi edhe me prit musafir, edhe me promovue gjithçka çka është shqiptare, edhe kulturën tonë, tu marrë parasysh se ambasadat janë jashtëzakonisht aktive dhe na krijojnë hapësirë, po e vërteta është që nuk kanë hapësirë të mjaftueshme për ta akomoduar krejt komunitetin dhe të gjitha këto aktivitete që mirret popullata shqiptare dhe diaspora, natyrisht promovimin e biznesit në mënyrën më të mirë. Ju faleminderit. Po, faleminderit. Ka diçka po, zoti ministër. Shumë shumë shkurt disa pyetje për të tëra për të tëra komentet, për edhe një herë, jam ndjehemi i lumtur që kemi një pjesëmarrje aktive dhe ky është edhe sensi ynë, që të kemi mundësi sa më shumë pjesëmarrje nga ata që kanë marrë rrugën dhe kanë ardhur të bashkohen me ne në këtë në këtë kuvendim. Në lidhje me pyetjen për hekurudhën për Kosovën, është një nga projektet. Ne kemi bërë 8 mbledhje qeveri me qeveri me Qeverinë e Kosovës. Në të tëra mbledhjet kemi nënshkruar marrëveshje. Jemi duke bërë me ministrin Konjufca një vlerësim analitik se ku jemi me zbatimin e këtyre marrëveshjeve për t'i ripërtrirë ato që mbase kanë qenë çik më të më të mënjanuara dhe për të parë se çfarë projektesh po shtyjmë përpara ose çfarë projektesh të tjera do të sjellim në mënyrë që natyrisht të bëjmë atë ndërlidhjen e padiskutueshme në çfarëdo lloj forme me Kosovën dhe hekurudha është absolutisht një nga akset madhore. Është investim madhor, nuk bëhet kollaj, do kërkojë kohën e vet, do kërkojë financimet e veta, por siç kemi bërë të tjera, do bëjmë edhe këtë në mënyrë të padiskutueshme. Në lidhje me elementet e tjerë të bashkimit të, si me thënë, të bashkëpunimit mes Shqipërisë dhe Kosovës, Kosova ka një avantazh se ka, ne s'jemi akoma në Eurozonë, Kosova është në Eurozonë tani. Domethënë, ne do presim të futet dhe Shqipëria në Eurozonë që të bashkohemi me dhe të shohim se si mund të bëjmë më mirë bankat përtej përtej gjysmë shakas kuptohet. Për sa i përket ditës së diasporës Ragip, ne e kemi ditën e diasporës, që është data 18 dhjetor. Domethënë, mendoj që dita ka simbolikën e vet, por rëndësi ka të kemi një ditë dhe nuk na pengon asnjë gjë që datën 18 dhjetor ta kemi ditën kombëtare të diasporës, jo vetëm dita shqiptare e diasporës, siç e kemi në Shqipëri. Për sa i përket pllakës përkujtimore, dhe kjo lidhet dhe me dhe me qendrat kulturore. Në praktikën ndërkombëtare, siç e njohim ne, ka dy modele. Një model është i vendeve të konsoliduara, Italia, Franca, Gjermania, të cilat kanë institute të cilat janë të krijuara nga vendi për të projektuar imazhin e vendit dhe shoqëritë e tjera. Ne s'jemi akoma aty. Dhe do ishte iluzion të mendojmë që do shkojmë shumë shpejt aty, që Shqipëria të ngrejë një qendër kulturore në mes të Parisit dhe të kemi ditë për ditë aktivitete. Nuk jemi akoma aty. Do duam të shkojmë, po nuk shkojmë dot tani për tani. Është modeli tjetër nga një grup vendesh të tjera ku janë komunitetet ato që janë baza, që kanë krijuar bazën, bazën, bazën fillestare dhe bashkëpunojnë dhe ndihmohen dhe nga shteti. Këtu kemi shumë për të bërë. Dhe këtu mund ta bëjmë bashkë me Kosovën, bashkë me me këdo, me shoqatat, në qoftë se nuk kemi bashkëpunimin e autoriteteve, qoftë në Maqedoninë e Veriut apo në Mal të Zi apo me me aty ku natyrisht edhe më të drobitur me me Preshevën, po të paktën me shoqatat. Dhe është komuniteti i cili është aktori kryesor dhe i menaxhon këto, sepse i menaxhon për veten e vet, me me të dhënë me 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 burimet e veta, me artin e vet, me ato mund të jenë edhe për shërbime sociale etj etj, me bashkëpunimin e shtetit. Dhe këtu ka shumë për të bërë dhe jam i sigurt që në strategjinë që ne jemi duke diskutuar aktualisht dhe të cilën do ta bëjmë operative sa më parë përmes një plani veprimi, kemi parashikuar në mënyrë të qartë qendrat kulturore me dhe për diasporën. Okej, unë nuk e di sa kohë kam për gjithë këto duar, kush e ka mikrofonin tani? Po. Faleminderit. Uh, unë jam rektor i Universitetit Nënë Tereza në Shkup. Uh, kam një propozim. Domethënë, cirkulimi i trurit është një prej ideve të cilën ne kishim propozuar, krijimi i një regjistri mbarëkombëtar, krijimi i ekspertëve të ndryshëm, kemi inxhinierë në Google, kemi plot inxhinierë të punësuar kudo dhe me krijimin e këtij regjistrit uh, afrimi edhe një mundësie për një pasaportë akademike që ato të qarkullojnë më lehtë dhe në këtë platformë digjitale, softverike, përmes cilës do të njoftohen edhe për mundësitë, domethënë që i afron, për shembull, Universiteti Nënë Tereza është i gatshëm të, të angazhon shumë prej diasporës për mentorimin e studentëve. Ne kemi shumë mjete digjitale përmes platformave video, të cilët mund të mentorojnë shumë studentë te ne në gjithë hapësirat kombëtare dhe me këtë mendoj për një me një investim shumë të vogël realizohet qarkullimi i trurit për shkak se. Ajo që njihej si kthimi i trurit u pa se është i pamundur, po qarkullimi realizohet shumë lehtë, duhet të mendohet mënyrën ose pasaporta diplomatike ose diçka e tillë në regjistrin kombëtar dhe pse jo në samitin e pestë të diasporës kemi edhe panairin e hapur të këtyre ekspertëve ku do t'i kishim thirrur dhe mundësitë prezantohen ato edhe cilët janë mundësitë ku ato mund të angazhohen prej universiteteve. Faleminderit. Shqipes tani. Zonja me trëndafilin e bardhë, shqipe. Po. Zonja me trëndafilin. Përshëndetje. Unë jam Anila Kadia, vi nga Londra. Jam e diasporës nga viti 1991, pra me një eksperiencë të gjatë. Nuk do bëj asnjë pyetje rreth panelit të gjuhës shqipe, sepse e kemi pas këtij paneli. Desha të nënvizoj rolin e rëndësishëm të gazetarisë në diasporë. Jo të gazetarëve shqiptarë në Shqipëri, të gazetarëve shqiptarë në diasporë. I pash me shumë vëmendje panelet dhe nuk pash asnjë gazetar ose gazetare të ardhur nga diaspora dhe të japi mendimin ose të udhëheqi panelin. Ashtu sikurse nuk pash në panelet tuaja të ketë pjesëmarrje nga diaspora, nuk them 100%, por të paktën 50%. Unë dola nga një panel i cili ishte në sallën ovale dhe flitej për librin. Paneli ishte me ekspert, me profesor të nderuar, të cilët kanë qenë dhe profesor të mi në filologjikun e Tiranës, por nuk ishte asnjë mësues, nuk ishte asnjë krijim se flisnin për librin shqip dhe u bë dhe pyetja sa lexohet libri shqip dhe sa janë të interesuar shqiptarët për librin shqip dhe nuk ju dha dot përgjigja. Jo sepse ne to statistika nuk i kemi, por nuk ulen në panele përfaqësuesit tanë. Pyetja ime është përse ndodh kjo që ne nuk kemi zë si gazetar të diasporës dhe përse ndodh kjo që ne nuk kemi zë sa duhet si diasporë. Faleminderit. Faleminderit Anila. Mikrofoni është këtu për zonjën. Në qoftë se s'ka një përgjigje, unë mund t'ju them që e morët mikrofonin dhe e keni zërin. Vetëm flisni, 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 gjeni dëshirë e flisni, ju lutem. Do t'ja jap unë zonjës përgjigjen se ishim në të njëjtin panel. Dhe nuk më dha as e drejta të përshëndesja. Megjithatë, unë erdha me kënaqësi të madhe për ju zotrinj të nderuar këtu, i nderuar Ministri i Jashtëm i Punëve të Shqipërisë, Punëve të Jashtme. Dua të bëj një përshëndetje speciale dhe e kam këtu për ju zoti zëvendës ministër i Kosovës, në mos nuk gaboj, zoti Ali, zoti Dritan, I nderuari zoti Destani dhe i mbrekullueshmi ky djali që na jep kaq shpresë për mbrojtjen sidomos të çështjes së Kosovës. Unë unë kam një shqetësim shumë të madh i nderuar zoti zëvendës ministër i Kosovës. Ju jeni të gjithë keni punuar aq shumë për lirinë e Kosovës dhe unë kam një shqetësim. Ne duhet luftojmë kundër harresës. Atje në Hagë nuk janë vetëm ata burra, po është në pikëpyetje, është në pikëpyetje lufta e drejtë që bëri populli i Kosovës dhe gjithë Shqipërisë, dhe në pikëpyetje gjenocidi që u ushtrua kundër popullsisë së Kosovës. Më lejoni, unë kam ardhur nga Kanadaja e largët dhe kam bërë gjithë atë rrugë, kam shpenzuar një 5 minutë, ç'do ma kushtoni për t'ju nderuar ju dhe luftën e Kosovës kundër harresës. Faleminderit. Të gjakosur janë ende muret e gurta. Rrugët të gjakosura janë. Edhe strehët gjak pikojnë, edhe plisat kur i shtrydh vetëm gjak kullojnë, edhe zemrat plasur janë. Është gjak që nuk fshihet, nuk ikën, rri aty pa u tharë. Trarët e vjetër rënkojnë, është gjak i pamarrë. Kosovë. Ti gjak nëpër ëndrra sheh, gjumi të është kthyer në makth. Shumë gjak i pafajshëm u derdh, është aty, nuk ikën kollaj. Je dhimbje Kosovë, je dhimbje e gjallë, je dhimbje e mbytur në lot, je dhimbje e larë në gjak. Gjak vrasjesh të ndërkryera, torturash, përdhunimesh dhe bajoneta të ngulura në barkun e fëmijëve dhe nëna shtatzëna me mitrën e çarë, kjo gjëmë e kjo bëmë as në mesjetë nuk ish parë. Urrejtje patologjike, urrejtje të marrësh, kurdisur me gënjeshtra, me pazare djajësh, Trarët e vjetër gjëmojnë, është gjak i paterun, është gjak i patharë, është dhimbje në kockë, është gjak i pamarrë. Okej, të falenderoj shumë, të falenderoj shumë, jashtëzakonisht, faleminderit. Okej. E ndajmë kohën për të gjithë, me qëllim që të gjithë të flasin nga pak. Ai djali atje dhe vajza, dy të Ajo e fundit është Kosovë e bukura Kosovë, një varg i fundit, e vë, Jo, ti trarët e vjetër i nderon me hak, po ti një tjetër mendësi ke. Drejtësi kërkon, drejtësi, jo gjak. Faleminderit. Të gjithë këtë duam, drejtësi, jo gjak. Po. A të afrohem edhe unë? Vetëm afrohu. Më bie dielli prandaj, do ta jap ty tani, po. Përshëndetje të gjithëve panelist, sidomos zoti Ali Ahmeti. Jam Jan Bislimi nga shoqata Alea, shoqata studentore Alea në Lyon të Francës. Le t'ju them se jam gjenerata e tretë në Francë, e lindun atje, dhe le t'ju them se shoqata jonë i ka 30 vjet përvojë tani, 1991. Të vetmin moment ku jemi kontaktu nga shtetet shqiptare, ishte në 2010-ën përafërsisht, ku na kanë ndihmu për shkollë shqipe e tjera. Por nga ajo nuk kemi më asnjë kontakt, asnjë rrjetizim, edhe po më vjen mirë se zoti Ferid Hoxha po fol për rrjetizim, kemi nevojë për rrjetizim, kemi nevojë edhe për kontakte shumë të vazhdueshme me shtetet shqiptare, sepse jemi të hapun, jemi e vetmja strukturë, në, ndoshta edhe në Francë, në Lyon, 44.000, 44.000 shqiptarë janë në rajonin e Lyonit, edhe besoj se pa ne nuk, nuk keni si të vazhdoni. Dhe përveç kësaj, një gjë kam për ministrin tim, se në fakt jam nga Kosova, po më vjen shumë keq që me një panel ku folim për bashkërendim të aksioneve, të veprimeve shqiptare në diasporë, ende një gjë që e luftojmë vetë ne në mërgatë, ende po flitet për Kosovar e shqiptar. Zotri jam shqiptar i Kosovës, nuk jam Kosovar. Nuk e shoh si, nuk e shoh, nuk e shoh si t'ja bëjmë të bashkërendisim mërgatën shqiptare, kur flasim për Kosovar e shqiptar që nga fillimi gjë nga semantika e ndajmë shqiptarin në Kosovar. Më faleminderit shumë, na falni për se emocion. Po, jo, ishe i shkëlqyer, faleminderit, po. Shumë, shumë shpejt, shumë shpejt, shumë shpejt, vetëm një minutë. Për brain circulation jemi totalisht dakord. Në mënyrë të padiskutueshme, ne nuk do ta kthejmë dot trurin në Shqipëri dhe nuk është kjo kërkesa. Ne duam të kthejmë kontributin e trurit në Shqipëri. Dhe kjo është mënyra si gjejmë mes përmes platformave, u përmend u përmend nga ajo zonjusha që foli nga nga Greqia të gjejmë platformën më të mirë në mënyrë që jo vetëm të bëjmë regjistrimin vullnetar, por edhe ekspozimin e kujtdo, kontributi, shoqatat e tjera. Për ta lidhur me zotërinë nga nga Lioni. Nuk e di domethënë se pse ka pasur kaq ndërveprim kaq të mangët me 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 përfaqësuesit e, e Shqipërisë dhe të Kosovës, por ndoshta e keni marrë telefonin me fol me ambasadat? U keni thënë ambasadave, i keni ftuar ambasadat, keni bërë aktivitete të përbashkëta, faji mund të jetë i ndarë. Por edhe një herë, që të bëjmë hartëzimin, që ta dimë se sa kemi në Lyon, e sa kemi në Marseille, e sa kemi në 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 Grenoble apo gjithkund në Francë, na ndihmoni. Na thoni ku jeni që të vijmë, t'ju gjejmë, të rrimë, të shikojmë, të bëjmë bashkëregjistrimin. Përndryshe nuk e bëjmë dot. E fundit fare, për zonjën me poezinë, shumë faleminderit dhe jam mirënjohës kujtdo që ka marrë rrugën dhe ka ardhur për të ndenjur bashkë me ne. Por nuk e kemi harruar Kosovën, nuk e kemi harruar luftën, nuk e kemi harruar gjakun dhe mund t'ju them që vetëm unë personalisht mund të kem bërë nja 1000. fjalime, domethënë vetëm në OKB për Kosovën e për Shqipërinë e për historinë tonë etj etj, domethënë askush nuk e harron dhe për këtë të mos ketë absolutisht kush asnjë iluzion, edhe për këtë mund të flasi më mirë më mirë Glauku. Por edhe një herë, edhe një herë, nëse ka ndonjë thirrje për të tërë këtu, na kontaktoni atje ku jemi, na kontaktoni në Tiranë, na kontaktoni në Prishtinë dhe do mundohemi të bëjmë më të mirën që të dimë se ku jemi dhe si jemi dhe që të bashkë jemi. Zoti Ministër, ky ka qenë paneli, besoj me më shumë pyetje, sepse unë s'di kujt t'i përgjigjem përpara të marr mikrofonin, ju kërkoj ndjesë për shkak të kohës. Më duhet ta mbyll. Jeni të ftuar të gjithë të flisni. E di që s'ka kuptim, po kaq kohë kemi. Jeni të ftuar të flisni në të gjitha mënyrat. Unë njerëz të tha Anila s'ka gazetare diaspore, unë jam një prej atyre. Drejtoj një platformë të diasporës. Do vish ta marrësh vetë mikrofonin, ë? Okej, hajde këtu dhe e mbyllim bashkë. Më mirë ta mbyllësh ti, e mbyllim bashkë. Po, shumë mirë. Së pari, do do jetë shumë shkurt. Faleminderit për këtë organizim. Më kapi veshi që zoti ministër tha do ishte iluzion që në qendër të Parisit të kishim një qendër kulturore shqiptare. E po i nderuar zoti ministër, në 28 nëntor të 2025-ës, paneli i Parisit që janë sot këtu, ka themeluar qendrën kulturore shqiptare 2811. Bravo. Dhe është një, prandaj dhe unë doja të merrja fjalën. Unë jam Marinela Shehaj, presidente e kësaj qendre. Pak javë më parë ne kishim ministren e Arsimit të ftuar në qendrën tonë. Kemi një bashkëpunim shumë të mirë me ambasadën e Shqipërisë dhe ambasadën e Kosovës. Kështu që shpresojmë që ky bashkëpunim të vazhdojë dhe gjithë institucionet e tjera të ndihmojnë. Por ëndrrat janë për t'u bërë realitet. Faleminderit shumë. Tani nuk e demokratizoj dot kaq shumë se janë të gjithë. Ju lutem, e mbyllim. Ju lutem për shkollat shqipe në diasporë. Më falni ju lutem. Diskutum në lidhje me shkollat shqipe në diasporë. Dhe numri i fëmijëve tanë është jashtëzakonisht e vogël, siç dhe e përmendët, as 10%. Unë me bashkëshortin tim kemi hapur rreth 5 shkolla shqipe në Mynih të Gjermanisë dhe çdo klasë, do me thënë çdo shkollë, ka vetëm 10 nxënës, skandaloze. Pra, kam një propozim, me sa di unë, ne mundemi që të zbatojmë modelin kroat. Çfarë bëjnë kroatët? Të gjithë kroatët, kur kthehen në vendlindje, ata që nuk i kanë regjistruar fëmijët në shkollat kroate, paguajnë taks. Ndërsa, ata që i kanë të regjistruar, ata stimulohen nga shteti. Pra në këtë mënyrë ne mund t'i stimulojmë shqiptarët tanë që t'i çojnë fëmijët në shkollat shqipe dhe të tjerë të paguajmë taksën përkatëse. Dhe ndërkohë pyetja tjetër që është shumë e rëndësishme për mendimin tim, a dëshiron politika shqiptare kënaqësi e veçantë që ju shoh gjithë bashkë, Shqipëri e bashkuar, a dëshiron politika shqiptare që të jemi ne shqiptarët, të kemi rol vendimmarrës në Europë? Më fal, pyetja e mbarova. A dëshirojmë, nëse dëshirojmë, çfarë politikash ndiqen për t'i mbështetur këta shqiptarë të aftë që të konkurrojnë dhe të jenë pjesë e vendimmarrjes? Çfarë politikash ndiqen? Konkrete, jo vetëm fjalë. Ju lutem, mendoni, sepse një ndër ato jam dhe unë që kandidova për CSU tani në Mynih dhe nuk pata asnjë lloj mbështetje as nga shteti shqiptar, as nga konsullata tona, as gjikundi. Më vjen keq. Na vlerëson Gjermania, na vlerësojnë të gjithë, po shtetet tona nuk na vlerësojnë. Për ata jemi inekzistent. Ndaj kjo pyetje është për ju dhe duhet kthyet në detyrë që të na jepni mundësi të na mbështesni, se ne jemi shqiponjët e diasporës, jemi zhgabonj, që jep dhe ne japim po shqiptarin kurrë. Dukesh, dukesh, faleminderit. Faleminderit. Tani ju lutem, sa pa ardhë njëri të më marri mikrofonin, po e fshehun. Faleminderit shumë të gjithëve, jeni fantastik. Faleminderit me gjithë zemër. Faleminderit paneli. Shumë faleminderit, e quajmë të mbyllur për sot, vetëm për sot. Kënaqësi. Jo, jo, jo.